Fatin tim ku se ka shkrua, a me këmba po me dua. Unë u linda dhe u rita në pasar. Do të luftojmë korrupsionin maksimum. Kanë blere më kanë shqitur, asë një herë nuk e kanë ditur. Po nderi nuk e shes, se jam shqita. U e shë e të thonë ati, se më shpere. I them vetës mere me të qenë. Një minutë sa të morë shishin e ashtë. Një që nështë dhe do të je. I kotrat, i kokërulli. Për zdo flamur, kemi nga një balkon. Ti e din shpirë gjanë finë teme. Por vetëm o sa shpirë se kam bëla po. Ma, ke qërë në kim? Jam shtatëzën. Dua të bëhe modernatore. Jap nga një të veshë ka ka vidë, gjove? Në në pash, më një në bash. Ju ison pa më një ovale, për ta shurin zemra këmë tonë.